Unë Alerta është shumë e vështirë, aq më tepër që dhimbja juaj është shumë e freskët, sepse sapo ka ndodhur ngjarja. Por si nën e fëmijëve, duhet me mbledh forcën edhe tashetutje me u mundu me qenë e fort për ta posaçërisht. Patjetër, unë tash normal kuptohet, nuk jam as e vetmja as e fundit, duna më bo nënë dhe vapë për dy djemtëmi edhe për vajzën e Ademit. Një gjatë që po ma lecën dhimbjen është se une nuk jam provu as një herë në këtë njërë, është hira e parë, por po ma lecën dhimbjen se kemi të për shumë që arrinë, po na kontaktojnë, po na ofrojnë dim. Është e pabesushme, une personalisht i falenderoj gjithë edhe jam shumë krenare, jam shumë krenare për shoqërinë e Ademit, për shoqërinë time, për familjarët tonë, për çdo shqiptar që as nuk i njoh personalisht, që po kontaktojnë, po kujdesen për neve me fjalë të mira për fëmijët e mi. Adani e ka sot ditëlindjen, ekipi i futbollit i kanë bërë befasitë ndryshme prej mëngjesit deri në mbrëmje. Nuk na kanë lënë vet asnjë minutë. E vetmja mungesë është që Ademi nuk është mamë neve. Gëzuar ditëlindjen e djalit e paq me jetë të gjatë, zonja Blerta. Ne në këtë studio e kemi edhe mikun e bashkëshortit tuaj tashmë të ndjer, zotrin Albani, i cili është këtu aktualisht. Albani, si e kuptove ti si fillim vdekjen e mikut tuaj përmes rrjeteve sociale, ishin familja që të kontaktoi apo si e morët vesh për këtë humbje? Përshëndetje, sfoj, dhe shtë aty është për ngushëllime familjarëve dhe gjithë aty që kanë ndalë dhe imbjen me ta dhe pëndajnë në të momente. Për rastin e Ademit, e kumë koptu ditën e djelë. Faktikisht, në momentin që ka rritë fitore djali Ademit Adoni, a ima ka dërgu rezultatin dhe tha që kemë rritë fitore. Pas ta ima nuk kemë ndëgju me ta. Ditën e djelë, kumë po në rjetët sociale dhe faktikisht e ku më marrë vesh nga një familjali tina, nga djali miqës tina. Edhe nuk e ku më besu, ka qenë moment shumë i vështirë, nuk e ku më besu që ka mujtë me ndodhë një rasti, një njeri ku është plët vullnet, plët jetë, me qdo gjo që i duhet një djali, tri, për shumë, probleme kuptu që ka ndru jetë. A i ka e bolnet gjithë shosnis, në ka e bolnet krejt familjes, në ka e bolnet tonë vedin. A i ka moj shosnin se ne e më konë prej pëmi e më konë një bankë. Do më thoa, deri në klasën e 7, unë kom qenë një bankë më Ademin. Imi kotë pandashëm, arsyet e kohës të agresionit sërbë, në ndonë, në kaljova në peja, i pastaj emigrajnë në qeshorët, 99, s'ka emigru në Amerikë. Së pari kanë jetu në Ohio, pas të i kanë kalu në Kaliforni. Ademi e ka pos një jetë qetë, edhe prejnë t'i ka pos shumë qetë, i ka pos shumë të respektuar një familje shumë edukume. Ademi ka qenë edhe marinës në forcët amerikane, ka qenë i përgaditën për misionet në Afganistan, për misionet dhe anë tjera. Po për arsye se nuk ka pos nevojë dhe ka qenë djali vetëm. Po më nej, ma është komë familje, se Ademi nuk ka vlozen, Ademi ka tri motra. Së po di, e ko një rasë shumë ironë, dhe kemë përjetu shumë keqa dhe me dëvërtet s'pojnë me besu që ajo ka ndodhë. Është shumë e vështirë, realisht edhe për juve dhe në veçantie dhe për familjen. Zonja Blerta, pas ju qëtësua sot o pak situata, kishit mundësi që të bisedonit me djalin dhe që të regon të se sakt saktësisht, qëfar kishtë ndodhur gjatë këti përjetime që ata e kishin pasur? Po, une në momentin që më telefonon policia, une arrita para se me sjell trupin të rampa atë ku kishin shku me anje, sa ata kanë shku me anje me një ishull. Une arrita vetë se atje e sjellin trupin edhe fëmin nuk i kishin sjell hala. Unë u dashta me ambulancën edhe me trupin e i përcjela në spital, vetëm i kam lanë fëmin me
shoqen, ajo më kujdes për ta me nanën e aty në dy fëmijëve tjerë që kanë qenë. Mm. Edhe me tregu drejten gati gjithë ditën, s'ka mujt mi taku fëmin, se kam qenë spital deri në momentin e fundit, kur edhe doktorat janë dursu, nuk kanë mujt me bë kur gjoma. Unë kam qenë aty prezent. Masandej, fëmijëve unë ja japa lajmin, atave që kishin pasi diçka ka ndohë, ko lajmin për fundimin e jetës ti edhe se babi nuk është ma, unë u dashta mi ja japë. Adani është i rritun, shumë e vështirë, Adani është ma i rritun, Diari është veç 5 vjeqar, Adani e kishte papa ka shumë edhe vete me pyta se qyshe more, qyshe a shpresove që babi do të bëhet ma mire, kështu. Edhe më tha, mami, ju shumë, se kanë pas fështirë me gjithë babin për jujet, kanë e ma shumë se 20 minuta. Mm. Po, më basi e keni qunë spitalin edhe më telefonove, më the se kina më mundu për gjithë shka pak ndoshta shpresova. Mm. Kështu që djonë ati momentit ka qenë pak i përgadet, po krejtë në të gjarja që shka ndodhë, këta fëmija kanë qenë të lujtë, po dy djemë të shoko, dy djemë të trajnirit, kanë hy, po nuk u kanë edhe shumë thellë, po ajo rrima e ujit që krijohet këtu, a ideali vogël ka qenë duke ecë, duke e prej tokën, po për një moment, për një sekund, nuk e ka prej këma, se ajo rrima e ujit e ka ngrej zalën edhe e formon një farë gropet thellë. Mandej këta të dytë, baba i fëmive edhe Ademi të dytë kanë shku mi shpëtu, baba trajnire ka marrë djalin e madhë, Ademi ka shpëtu të voglin, po as trajnire vetë që ka qenë prezent aty, as Adani, as kërkush kur nuk e din qysh mujti me shpëtu këta edhe vetë mësë me mujt me dalë. Ademi u rritë nuj, Ademi gjithmonë ka notu asniherë kur se di nuk e kisha menu që përfundon kështu, po është që ajo rrima e ujit është shumë e keqe këtu, është edhe sezona, nanat ishull kena shkunet, gati 11 vite martesi ka me Ademin edhe jetojnë Florid me ta, kena shku gjdoher kena mi shku nat ishull, as njëherë s'kena pas problem. Por, zonja Blirta, përveç fëmijëve dhe juve, si janë prindrit e Ademit, si po e përbalojnë ata? Prindrit e Ademit të gjithë e dim. Humbja e fëmis është dimta ma e madhe që dykush mundet me përjetu. Ata kanë mas fështiri, mas nej, mas keshti që i kalon fëmine vetë. Ajo kuptohet për gjithë. Sigurisht. O ka një vetë midjallë, i ka tri motra. Kanë njerës për rreth që po mënohen mi avzbut pak dhimbje, nuk i lojnë as njëherë vetë, krejtë është e kuptushme, po edhe janë mosh, edhe janë edhe ata me shëndet, jo shumë mirë për para, edhe pa marë para.